Namazi. Fjala namaz tregon lidhjen mes njeriu dhe Zotit. Në namaz njeriu qëndron dhe por ulet përpara Zotit, krijuesit të gjithçkaje. Ai me trupin e tij të holle, të dobët qëndron para Zotit të fuqishëm, sunduesit të botëve, drejtuesit të punëve në qiej e në tokë. Qëndrimi i njeriu në namaz në gjendje në nënshtrim dhe turpërimi para Zotit të tij bën që ai të gjejë forcë shpirtërore. Aty ai ndjen bukurinë shpirtërore, qetësinë e zemrës dhe ndjen siguri psikike. Kjo ndodh sepse njeriu në namaz u kthen shpinën të gjitha problemeve të tij në këtë botë. Ai nuk mendon për asgjë përveç Zotit të tij dhe përveç ajeteve kuranore, të cilat i lexon në namaz. Kjo gjendje lehtësuese dhe qetësi mendore nga namazi ka rëndësi të madhe në uljen e nervozizmit, në uljen e tensionit të jetës së përditshme si dhe në uljen e stresit. Dr. Thomas Hyslip thot: "Gjëja më e rëndësishme që kam ndeshur gjatë eksperiencave të mia, e cila fal qetësinë në çështjet psikike, është namazi. Unë si mjek them se gjëja më e rëndësishme që kam njohur ndonjëherë në krijimin e qetësisë, në psikologjinë dhe nervozizmin e njerëzit, është namazi. Lehtësimi, qetësimi, është një nga mjetet e përdorura nga disa psikoterapistë të rinj për të çëruar të smurët psikik. Falja e namazit 5 herë në ditë është programi më i mirë për të gjetur qetësinë. Kur njeriu i mëson teknikat e qetësimit, ai mund të shmanget krizave nervore që vijnë nga shtypjet dhe problemet e jetës. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, kur afronte koha e namazit, thoshte: "O Bilal, na qetëso me thirrjen për në namaz." Në një thënie tjetër thuhet se sa herë që profetit i vinte ndonjë detyrë e vështirë, ai falte namaz. Profeti nderuar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ka thënë: "Ndriçimi i syve të mi është në namaz." Namazi krijon gjendje qetësuese, përsëritja e ndodhive të kësaj natyre ose kujtesa e tyre në gjendje relaksuese dhe qetësia shpirtërore pas namazit bëhet shkak i shuarjes së stresit të njeriu në mënyrë graduale. Thelbi këtyre çështjeve të debatueshme të stresit kthehet në gjendje qetësie pas lidhjes me namazin. Në këtë mënyrë, pacienti i largohet prej stresit dhe shqetësimit. Ky efekt i rëndësishëm që jep namazi në shërimin e stresit është i ngjashëm me trajtimin psikologjik që po përdorin disa nga psikoterapistët për shërimin e të smurve psikik kohët e fundit. Këta psikoterapist, ku veçojmë Joseph Volpe, ndjekin mënyrën ndalimi ndërsjellët, ose ndryshe shërimi me rrugë relaksuese ose trajtimi duke ulur ndjeshmërinë pasive. Në fillim të këtij trajtimi, terapisti e ushtron pacientin që të ndjejë një çlodhje të thellë, ndërkohë që pacienti ndodhet në gjendje relaksuese. Psikoterapisti kërkon prej tij që të përfytyrojë një nga gjërat që e nervozojnë. Sigurisht që psikoterapisti këtë gjë e bën me qëllim të caktuar, pra e fillon nga gjërat më të lehta të acarimit nervor të pacientit për të arritur tek ato më të mëdha. Ndërkohë që pacienti përfytyron atë që e nervozon dhe nervozizmi ndodh, psikoterapisti kërkon që të largojë nga mendja atë që e nervozonte dhe të përfytyrojë diçka që e relakson. Pasi pacienti qetësohet dhe kthehet në gjendje relaksi, qetësie, sërish atij kërkohet që të përfytyrojë po atë gjë që e nervozon. Kështu në këtë mënyrë vazhdon shërimi derisa pacienti, kur të jetë i qetë, të mundet që ta përfytyrojë pa i bërë më përshtypje atë gjë nervozuese, pra pa u nervozuar. Pas këtij hapi, pacienti mund të përfytyrojë gjëra më të rënda nervozuese, duke qenë i qetë. Kështu, ai përmirësohet hap pas hapi. Metoda e Volpes dhe psikoterapistëve dhe trajtuesve të tjerë është e përmbajtur rrënjësisht nga parimet e kushtëzimit. Në këtë metodë, psikoterapisti përpiqet që të krijojë një lidhje në mes nervozizmit dhe reagimeve nervore dhe qetësisë. Vëmë re që ngjashmëria e metodës së psikoterapistëve dhe ndikimi shërues që jep rezultati faljes së namazit është mjaft i dukshëm. Ndërthurja e gjendjes relaksuese dhe qetësia psikike vjen nga namazi, zakonisht kjo gjendje vazhdon për një kohë edhe pas namazit. Namazi bëhet shkasi krijimit të një lidhjeje të re, e cila i dallon faktorët nervozues me ato qetësues. Ne e dim që reagimi i gjendjes relaksuese pas namazit është në kundërshtim me nervozizmin. Për këtë arsye njeriu largohet nga stresi, e kjo është po ajo metodë, të cilën e përdorin edhe psikoterapistët për të shëruar nervozizmin ashtu siç e përmendëm edhe më lart. Njeriu pas namazit menjëherë fillon të lutet, të adhurojë, të lartësojë krijuesin e tij. Kjo ndihmon që të vazhdojë gjendja relaksuese edhe për një kohë pas namazit. Në thelb, njeriu në lutje i përgjërohet Zotit të tij dhe i kërkon ndihmë atij për problemet dhe hallet që ka gjatë jetës. Ai i kërkon mbështetje dhe ndihmë Zotit që ta nxjerrë dhe ta çlirojë nga problemet dhe hallet që e kanë mbuluar. Po kjo kujtese e problemeve nervozuese në një gjendje të tillë, ndërkohë që është i qetë, bëhet shkak i largimit të stresit, siç e përmendëm edhe më lart tek metoda që ndiqnin psikoterapistët, duke krijuar një lidhje në mes nervozizmit dhe relaksimit. Kështu pacienti menjanon stresin dhe bie në qetësi që është e kundërta e gjendjes nervozuese. Nga ana tjetër, kur njeriu ia shpreh dikujt problemet dhe hallet e tij, gjen edhe një lehtësim në vetvete. Kjo është e njohur edhe te psikoterapistët, të cilët u kërkojnë pacientëve të tyre që të shprehin problemet dhe hallet që
kanë. Tani përfytyroni se si do të ishte gjendja kur njeriu këto halle problemet ia shprehte Zotit të tij, ti përgjërohej, ti lutej e ti kërkonte mbështetje, sa do të përmirësohej gjendja e tij. Duhet të kemi parasysh se lutja Allahut ul stresin. Besimtari e di që Zoti i Madhëruar ka thënë në Kur'an dhe Zoti juaj tha: "Lutmuni që t'ju përgjigjem." Kur robrit e mi të pyesin për mua, thuaju se unë jam afër, i përgjigjem lutjeve të lutësit kur ai më lutet mua. Për këtë arsye lutja drejtuar Allahut është shkaki uljes së stresit të njeriu, besimtari shpreson që Zoti t'ia pranoj lutjet dhe përgjërimet dhe t'ia zgjidh problemet e tij. Pavarësisht se a e pranon Allahu lutjen e njeriu apo jo, vetëm duke menduar se ka një mundësi pranimi nga ana e Allahut bëhet shkak që stresi i njeriu të pësoj rënje. Është dukshme që stresi e bën të pamundur zgjidhjen e konflikteve mendore psikike të njeriu. Në parim ai merr një pjesë të madhe nga fuqia e njeriu për ta zgjidhur këtë konflikt psikik. Për këtë arsye, të smurët psikik nuk mund t'i përditësojnë në mënyrë të rregullt mundësitë dhe fuqitë e tyre. Konflikte psikike u harxojnë shumë energji e kjo bëhet shkak i pafuqisë së forcave mendore dhe mundësive të tyre. Por, po këta të smurë psikik pasi shërohen dhe marrin fuqi shpirtërore, lirohen nga konflikte psikike dhe zakonisht shprehin energji dhe gëzim. Fuqia e tyre për të punuar dhe për të vepruar shtohet më shumë. Është konstatuar se po ai rezultat që nxirret nga një psikoterapist i suksesshëm, nxirret edhe nga namazi. Ajo ndjenjë sigurie dhe lirimi nga stresi që krijohet në namaz të njeriu bëhet shkasi pafuqisë së forcave mendore psikike. Këto forca më parë ishin të burgosura e të lidhura në zinxhirët e stresit dhe të shqetësimit, si përfundim njeriu ndjen lumturi dhe freski në të gjithë qenien e tij. Sigurisht duhet të kemi parasysh se ndikimi namazit është shumë më i madh se sa ndikimi psikoterapistit. Përveç çlirimit të forcave psikike nga zinxhirët stresues, njeriu në namaz krijon edhe një lidhje shpirtërore me Zotin. Namazi fal njeriu aq shumë forcë shpirtërore sa që ripërtërin shpresat, forcon vullnetin e të tjerë. Këto forca e bëjnë atë që të durojë vështirësitë dhe të bëjë punë shumë të mëdha. Në të vërtetë janë mundësi dhe fuqi madhështore të cilat fshihen në qenien e njeriu. Njeriu zakonisht përdor vetëm një pjesë shumë të vogël të tyre. William James thot, nëse krahasohemi me atë që duhet të jemi, do të kuptojmë se jemi krijesa gjysmë të gjalla. E thënë ndryshe, secili nga ne në brendësitë të kufive të vërtet bën jetën e tij. Njeriu ka fuqi të shumta, mirëpo zakonisht nuk i vëren ato ose ndodh që nuk mund t'i përdor ato. Po kjo lidhje shpirtërore e njeriu me Zotin gjatë namazit bëhet shkak i forcimit të besimit dhe të vullnetit të njeriu. Ai bëhet më i gatshëm për të pranuar dije dhe njohuri, bëhet edhe më i fuqishëm për të kryer punë më të mëdha. Mjeku francez Alexis Carle ka vërtetuar se namazi është shkaku i lumturisë së vërtet shpirtërore të njeriu, është shkaku i shërimit të shpejtë të disa të smur. Cyril Burt, një psikolog anglez, e ka vërtetuar mendimin e William Jamesit rreth namazit dhe ka thënë, nëpërmjet namazit ne mund të hymë në depon e madhe të lumturisë me kushtet më normale. Namazi i xumas i të premtes ka një ndikim të rëndësishëm te njeriu. Vajtja dhe ardhja e tij në xhami i jep mundësi që të njihet me fqinjet dhe me banorët e tjerë të lagjes së tij. Ai krijon lidhje të reja shoqërore dhe njihet me shok të rinj. Këto lloj lidhjesh shoqërore jo vetëm që e ndihmojnë njeriu në zhvillimin e personalitetit, por e bëjnë atë që të jetë më aktiv edhe në gjëra të tjera. Kjo gjë e pengon stresin. Disa njerëz vuajnë për shkak të vetmisë dhe të ndarjes nga grupi. Ata ndjejnë sikur grupi, shoqëria nuk do t'i pranojë. Po kështu edhe namazi xhumas luan një rol të rëndësishëm shërues. Falësit e namazit të ditës së premte, xhuma, dëgjojnë hutben, fjalimin e namazit, zakonisht imami i namazit i prek disa nga problemet shoqërore, njëkohësisht ai mundohet që të shtjellojë dhe të jap rrugdalje për to. Imami diskuton gjithashtu edhe disa nga sjelljet e papëlqyera dhe jep rrugdalje ose mënyra përmirësuese për njerëzit. Nuk ka dyshim se namazfalësit i ndihmon dëgjimi këtyre hutbeve, ku përmenden probleme dhe zgjidhjet e tyre. Ata mësojnë sjellje të mira, të cilat bëjnë shkak e sigurisë psikike dhe asaj shpirtërore. Namazi xhumas ka ndikime paraprirëse dhe shëruese. Ndikimet paraprirëse të namazit të xhumas janë: njeriu pjesëmarrës që frekuenton xhamin e ndihmon që të marrë njohuri fetare. Ai vën në praktik këto njohuri të cilat e drejtojnë sjelljen e tij gjatë jetës. Ai fillon të sillet në mënyrë më të saktë dhe forcat i shumëfishon për përballimin e problemeve. Ndikimi i shërimit te pacienti është i lidhur me fjalimin që mbahet. Fjalimi duhet të jetë një niveli të lartë dhe bindës për dëgjuesin. Pacienti nga fjalimi duhet të marrë forca dhe t'i shtohet vullneti që t'i sundoj problemet që e mundojnë atë. Ka njerëz të cilët pas namazit flasin me imamin rreth problemeve të tyre. Ata këshillohen edhe me udhëzimet që imami u jep. Namazi me xhamat e veçanërisht namazi xhumas ndikojnë mjaftueshëm në krijimin e personalitetit të njeriu. Ai njëkohësisht është një shërues i suksesshëm.
Klapmani dhe psikolog të tjerë janë futur një metode e cila quhet trajtimi psikologjik në grup, për të ngritur pikpamjet e problemeve dhe kundërshtime psikike të të smurve. Mekanizmat, informacione dhe fjalimet e tjera që i përdorën të të smurët psikik, i ndihmuan ata që ta realizojnë këtë metodë. Është më së qartë se ky lloj trajtimi psikoterapeutik në grup në thelb është i ngjashëm me unikimin e fjalimit hytbes të namazit të ditës së xhuma. Kjo hytbe është shërim ose paraprit e disa problemeve psikike. Namazit ditës së xhuma në të shumë të në rasteve ndikon në ndalimin e stresit të njerëzit. Është edhe një pik tjetër e rëndësishme, trajtimi sëmundjeve psikologjike zakonisht bëhet pasi të shkaktohen ato sëmundje, ndërsa namazi, veçanërisht namazi i xhumas, i mbron njerëzit nga të qenët të smur psikik. Padyshim mbrojtja është më e mirë se ilaçi. Për këtë namazi nuk krahasohet me trajtimin psikik. Në ditët tona disa psikolog orientohen ka mbrojtja nga sëmundjet, ashtu siç e përmenda më sipër. Një tjetër çështje e cila i ndihmon njerëzit për largimin e stresit është abdesi. Abdesi duke qenë si parahyrës për në namaz, jo vetëm që bëhet shkak i pastrimit të trupit nga papastërtit, por ai njëkohësisht pastron edhe shpirtin. Me marrjen e abdesit, me kushtja i të kryhet në rregull, besimtari ndjen se trupi dhe shpirti i tij janë pastruar nga papastërtit, nga gjunahet dhe nga tundimet. Kjo ndjesi pastërtie trupore dhe shpirtërore përgatit njeriu në namaz për një lidhje shpirtërore me Zotin. Abdesi ka edhe ndikim fiziologjik. Disa shkrimtarë dhe mjek e kanë përmendur një gjë të tillë. Është vërtetuar se larja e disa pjesëve të trupit çdo ditë nga 5 herë dhe me hapësirë kohore të caktuar bëhet shkak i qetësimit dhe i çlodhjes së muskujve, i normalizimit të tensionit trupor dhe psikik të njeriu. Shohim se në një hadith profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ka porositur që njeriu në kohën kur është i nxehur të marr abdes duke thënë, kur të nxehesh, merr abdes.